si do nxjerrim brumin, tavolinë, të cilën do e lëmë të qetësohet. Çfarë do të thotë të qetësohet? Të qetësohet do të thotë bëja të kohën e ardhes, fermentin akoma. Brumi pushoi, tash i ndorëm dhe po fillojmë presim brumin në daud në përtava. Do ta peshojmë. Patjetër, peshohet. Pesha aktuale është 900 gram, për një bukë që do dalë 800-710, sepse 120 gram firojnë nga pjesa e pjekjes. Bukës ne japim formën që dëshirojmë, apo jo? Formën që mund të dëshirojmë, pa tjetër. Ne sot po bëjmë bukën standarde? Po bëjmë bukën standarde, po bëjmë një franxhov të gjatë, po bëjmë disa hamburge, po ti për vetëm për në mënyrën për ti treguar se si punohet. Në realitet nuk është ky brum për të bërë atë të tillë, domethënë duhet të punim brum tjetër. Po që ne edhe në shtëpi ja me 5 forma brumit të rrumullakës mund të bëjmë brumit të rrumullakës me 8 forma rrumullake, me 16 forma rrumullake, me një formë më të madhe që mund ta bëjmë me një pajisje të vogël, do mund ta bësh lule lule, lloj mënyrash. Është art në vetë çdo lloj prodhimi buke. Kjo lloj forme buke është pa formë. Vetëm miret hapet brumi dhe rrinë të formë. Dhe kur bëhet e çrregull, po ka një pamje shumë bukur. Krijojnë ato të krisurat e bukës. Krijojnë ato të krisurat e të çarat në formët e ndryshme të bukës. Por që mund të bëjmë dhe gërshet, apo jo? Pa tjetër, ja dhe një gërshet tjetër, të cilët e patën gjatë, e lidhen, futën mes, ja dhe një gërshet. Edhe kështë një formë tjetër prodhimi. Ka mënyra, buka është art në vete. Buka nuk është gjatë thjesht që thuhet, hajtë marrim mill, uj, dhe hajtë të bëjmë bukë. Nuk bëhet buka. Buka do të mendosh, po të bërë një ditë përpara konspektet e bukës, çfarë buke do bësh? Dhe çfarë do ketë buka brenda, nuk mund të bësh dot bukë. Atëherë nuk quhet bukë. Atëherë një formë tjetër buke që edhe zonja që po na shohin ndoshta në shtëpi mund ta bëjnë, është duke bërë brumin e gjatë dhe bëjmë një nyje sikur po lidhim një gonxhe. Një gonxhe. Një formë. Tashi do bëjmë disa hamburger, të cilat i bëjmë hamburger për forma mëngjesi. Ha, si mund të bëjmë hamburger për mëngjes? Kur të piqet kjo, të dhapi dhe bëj një formë të lezeshme, që të lojë të televizijë formës. Kjo është një buk me? Me fara. Buk me fara. Me fara lëve djeli. E hapim brumin, ja vendosim brënda, e palosim. E presim. Hamburgeri. A, janë si hamburger, pra janë si simitet të vogla të rumbullaka me fara brënda. Me pak fara lini. Tani jemi afruar, zotja dhe më ndimo, tek dhoma e ardhis brumit. Okej, këtu buka qëndroj për? Qëndroj të rreth 2 ore gjysë. Qëfar sekrete shka kjo dhomë? Kjo dhomë ka sekrete të cilët duhet temperatura konstante dhe lagështia në kohën e duhur. Do të japim dhe temperaturë dhe lagështi. Këtu buka fermon, mas i bën prodhimin që bëhet brumi, dhe vjen rrimë qëndron të stabilizohet brumi. Vjen kohën e vetë, kjo është brum me brum të ardhur, të cilën kemi parë dhe më parë si e ndërtuam dhe si e bëm bukën, dhe tash rritim në këtë kohë, duke parë, duke kontrolluar çdo kohë në formën e ardhjes. Ka një masë ardhje deri në ne themin deri në kohën e tepsisë që vjen kohën e saj të vetën. Të gjitha llojet e bukës kanë një kohë të caktuar të vetme apo të gjitha llojet e bukës do të kalojnë patjetër në dhomën e fermentimit. Të gjitha 2 orë gjys? Jo, varet nga brumi, nga masa e brumit. Një brum është 100 gram, një brum është 500 gram, një brum është 1 kg, varet nga masa e brumit. Gjithmonë, masa më e madhe do kohën më të madhe në ndjenjes. E qartë, do me thënë tani është gati të shohim se çfarë përndodh të brënda. Pa tjetër. Ja, kjo është dhoma e kjo është dhoma, fermentimit të bukës. Fermentimit, ja, kohë e ardhjes. Kjo ka ardhë, ka pjesën e formës butësis, kohës vetë.
që është, gjithçka e ardhur në formë vet, kjo është gazi. Dhe shohim që kur futet në furrë ai do marrë edhe pak volum më shumë. Nga pjekja. Nga pjekja, nga nxehtësia. Atëherë, lëvizim dhe shkojmë në krau. Furrën e kemi ngrohur në sa gradë? Në temperaturë 240 gradë. Do të qëndroj për sa minuta? Kjo do të qëndroj rreth 20 minuta në këtë temperaturë, pastaj do ulet temperatura dhe shkoj 200 gradë. Që bëhet një pjekje më graduale. Më graduale. Në rregull. Sa bukë kemi këtu? Këtu kemi rreth 100 bukë. 100 bukë. Atëherë, para se ta mbyllim furrën, të shohim pak se si është, si një ashensor i nxehtë duket. Do ta mbyllim furrën, pse i mbyllim, dhe do t'i japim avull. Pse ka nevojë për avull? Avull është për arsye, sepse kur futet në furrë do t'i japish pak avull për arsye për të marrë ngjyrën e durë dhe buka të rrihet butë, trimoj butë, korja sipër. Trimoj butë. Prandaj thuhet që nëse gatuajm bukë në shtëpi, brenda në furrë të vendosim një enë me ujë. Ujë që të marrë lagështia të bëj formën e avullit që bëjmë ne në formën e vet. Pra të improvisojmë këtë furrën. Atëre, kujtojmë edhe njëherë sa grad jemi? Tash jemi 200 gradë. Kur futet në furrë është 240. Në momentin që futet furra, bien temperatura 40, tash do marrë prapë dhe 40 gradë tjera. Nëse gatuajm në kushte shtëpie sërish, në këtë temperaturë duhet të qëndrojmë? Patjetër, në shtëpi kur ta futim ke furrën, do ta çojmë 40 gradë dhe atë enën e vogël me ujë, që bëj pak avull, dhe kohë e bukës do të rri 1 orë, 1 orë gjysmë, 2 orë, 3 orë, varet, nëse punon pa majak, kohë zgjatja e brumit do të rri shumë e gjatë. Tash e bëri kohën e vet, do të dali buka nga furra. Ka përfunduar pjekja që ne... Një orë pjekje. Një orë pjekje me ndryshim temperature nga momenti që ne e futëm, deri tani që po e nxjerrim. Tash një pjekje si mjet, do të kontrolloj bukën, për të parë është pjekur buka, forma e bukës, gjithçka e. Me sy të lirë dallohet që është pjekur. Me sy të lirë duket. Forma, gjithçka, është e pjekur në mënyrë perfekte fare. Mbasi kjo bukë shkoi gati 6 orë cikël pune. Do me thënë këto që ne e blejm ka shkollaj në dyqan, duhet të mendojmë që ka një staf të tërë mbrapa që punon për orë të tëra dhe duke pritur proces mbas procesi, buka është gati. Tashi do ta marrim, do ta lëmë 7-8 minuta që buka të vazhdojë kulloj akoma sepse kanë nxehtësinë vet temperaturës. Ma 7-8 minuta do hiqet nga tava. Po. Do le të ftohet për 2 orë të gjysmë. Atëherë, tani do ta heqim dhe lëmë 7-8 minuta të kulloj. Pastaj do të heqim bukën. Ka një aromë të këndshme. Në fakt ndjehet që në momentin që del nga furra, është aromi buke. Po, është vërtet. Është vërtet. Ktu ku ju po i shihni, bukët do të qëndrojnë rreth 8 minuta derisa të kullojnë. Kështu thon specialistët. Edhe në shtëpi duhet bëjmë njëjtën gjë. Po, patjetër, edhe tjetër, derisa të përdemë 240 gradë, 200 gradë çfarë do? Ajo vazhdon pikë, sti kërcet. Po, vazhdon kërcet. Në fakt, nuk e di nëse ju arrin ta dëgjoni. Buka vazhdon dhe kërcet, sepse vazhdon piqet. Nga temperatura nxehtë që është. Sigurisht që ka shumë lëshmëri bukësh, të formave të ndryshme, të shijeve të ndryshme dhe natyrisht një rol kryesor besoj në shijen e bukës janë farat, erzat, llojet e ndryshmeve të ingredientëve që i shtohen apo jo. Patjetër. Ne këtu kemi disa lloj farash, kështu që i quajmë? Kymel. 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 Gjermanët e përdorin shumë ke buka e zezë dhe ke buka bio për të dhënë një shije shumë karakteristike dhe shkon shumë edhe në lidhjen e bukës, bën një porizim shumë të mirë. Këtu kemi elb, elb i pjekur, i përgatitur që quhet buka dinkel, që ne do ta prodhojmë një bukë dinkel. Çfarë do bëjmë tani? Patjetër. Okej. Ky është mon. Çfarë është ky? Fara meli në kuqe, të cilës është shmon që është për dekor, formën e dekorit për bukën, por është edhe shëndetshëm. Hmm. Ky është majziamo, e cila është me fara lule dielli dhe me mill misri. Është i përgatitur, vjen nga kompanitë huaja. Kjo është tërshëra. Tërshëra. Të cilët përdorin gjithë njerëzit. Kjo është fare linit, të cilës shumë i dobishëm për femra. Fare linit është shumë i dobishëm. Do të thonë ne duhet të blejmë bukë me fare linit. Fare linit. E vendosëm. Kjo është susami i cili është i përzier, susam me
kinoa, i cili është një mill pa gluten, përdoret për shumë njerëzit për mill pa gluten. Kinoa. Këtu kemi qep të përgatitur, është qep e përgatitur nga vetë ne. E skuqur po qep, e grirë rende, dhe cile kemi skuqur pak fare, dhe shile të ftohet, e ma në frigorifer, dhe kjo ka një shije në buk apo jo? Në buk. Ka një shije të interesante. Kemi fare dhe lule dielli. Kemi 7 lloj farash. Këtu ka 7 lloj farash të ndryshme. Të cilë përdoret. Kemi fara kungulli. Ka lëshmëri farash. Kemi fara të cilët janë farat e për thamës të rrushit, e cila bëhet një bukë shumë mirë. Shumë mirë. Ka një shije të jashtëzakonshme. Ne sot për teleshikuesit tanë do të përgatisim një bukë me në formën e bukës dingël. Filler. Tham që në brumatri që ne kemi vendosur një pjesë nga brumit që përgatitëm pak më parë. Rreth 3 kg janë këto. 3 kg. Në rregull. Tashi do marrim pak. Dhe do t'i hudhim Elbi. Do marrim do hudhim pak fare thekër. Ky është mill thekër. Për t'i shkuar sa më natyrshëm bukës, do marrim pak integral. Grur integral. Mill integral. Ky quhet mill integral. Ne kontrollojmë brumin derisa brumi të lidhet. Forma e brumit është duke u lidhur. E punojmë dhe pak, dhe kjo është e mjaftueshme për punë. Për të përgatitur, për të nxjerr nga... Kjo është një bukë dingël. Brumi duhet të jetë gati deri kur ta pastroj kazanin. Kazani tjetë i pastruar. Buka është gati, jo? Buka është gati. Ka marrë edhe më shumë ngjyrë. Pa tjetër. Më shumë ngjyrë për arsye sepse në gjitha hudhëm dingëlin, hudhëm elbin, hudhëm pak milltheke, hudhëm dhe pak integral. Me të gjitha këto kanë ndikuar që ato të ndryshojnë ngjyrën edhe formën, dhe formën dhe formën e vet. Dhe kur bëhet një çaj do bëhet formë. Tashi do bëjmë tre forma. Okej. Kjo është buka dingël, për të gjithë teleshikuesit që po na ndjekin vetëm tani. Është një bukë me fara, me elb apo jo, me elb të pjekur, me thekër dhe me integral. Dhe me integral. Atëherë jemi duke i dhënë formën. Shohim se çfarë forme do t'i japim kësaj lloj buke. Shtojmë pak miell dhe do shtojmë në një shport prej kashte. Në shport prej kashte. Tu do ta vendosim bukën? Bukën do ta vendosim në këtë formë, do ta hapim. Dhe buka do të rritë bëj ardhje, do të rritë gati 2 orë, 3 orë në ardhje. Mbasi të marroj procesin e ardhjes, kjo do merret dhe do kthehet në një tavë. Dhe mbasi kthehet në një tavë, lutemi tepsi. Mbasi kthehet në tavë, ajo merr formën e koshit të tillë dhe ka një formë ngjyrë shumë të bukur. Interesante. Interesante dhe shumë praktike për t'i dhënë formë brumit edhe në shtëpi apo jo, sepse besoj një kanistër të vogël prej kashte të gjithë ne kemi. Gjithë kemi. Ja, ne kemi formën rrumbullake dhe një formë tjetër që do të shtojmë sërish sasinë e brumit që do të na duhet për ta pjekur më vonë dhe për t'i dhënë pak miell, gjithmonë që mos ngjisim. Mos ngjis. Siç veprojmë në çfarëdo lloj pjekje që bëjmë edhe në kushte shtëpie, gjithmonë tava lyhet me miell apo jo? Kur të vijë kjo do mbushet, ne do të shohim vetëm formën modelit. Okej. Okay. Kanistra dhe kjo do të arrijë formë, po kuptohet që buka do të jetë shumë e fryrë dhe do të jetë formë kanistrës. Gjithsesi dallohet që ka marrë formën e çdo degëse që i jep kashta apo jo. Sigurisht do të jetë më e fryrë, po natyrisht ne për çështje kohe jo gjithçka mund ta presim. Ne ta shohim të përfunduar, pasi do na duheshin të qëndronin për shumë orë. Për shumë orë. Kjo do të rrinë në dhomën e ardhes 4 orë, 5 orë deri kur vikon vet. Tashi do bëjmë edhe një formë bukë me një formë tjetër. Çfarë forma është kjo? Kjo është me formë pajisje. Të cilët do përdojmë pajisjen. Kjo është për këtë punë, apo jo? Par tjetër, kjo është kastile. E mërë të lloj brumi, e vendosëm këtu. E ngjeshim mirë me tur. E ngjeshim mirë, sepse do e ngjeshim aparati.
të revendosëm këtu, çfarë funksioni kryen ky aparat? Kjo bën funksionin e hamburgerit për të prerë hamburgerin. Ne do bëjmë një formë buke tjetër gjermane pa prerë, vetëm me shtypje. Okej. Shumë interesante. Dhe këtë do dalim kështu si qështë. Dhe kjo do piqet në këtë formë. Shumë, pasaj këto ndajen vetë me dorë, apo jo? Po, mas i piqet, kjo do ndajen me dorë. Kjo do piqet si qështë. Shumë e këndshme, edhe shumë praktike, shumë e shpejt. Ta shi këtë do vendosim tavë. Aha. Vendosë aty nga. Gjithë dhude e kësaj do tjetë në këtë formë. Edhe dy shportat do t'i vendosim sërish besoj në dhomën e... Dhe dy shportat do vendosim në dhomën e ardhjes, në këtë pozicion. Dhe do linë të vitë dy orë gjysë. Kjo do bëj një formë të ardhur, kurse këto vetëm do t'i kthejmë në formën e ndryshë tjetërës. Që provuam. Këto do t'i linë për të ardhur. Atëre, me qësë është një proces të cilën ne e pam gradualisht e buka e bardhë, do të thotë që po thuaj se njëta gjë do të bëhet dhe me këtë lloj buke, ndoshta me ndryshime të vogla, temperature apo patjetër sepse kjo është një bukë që vjen shumë avash. Domethënë do më shumë kohë për të pritur. Më shumë kohë për të pritur për arsye sepse nuk ka shumë majar, domethënë nuk ka farë majar. E dyta ka dritha të cilët frenojnë fermentin, ka thekën të cilët frenon fermentin, ka integralin që frenon fermentin dhe kjo do kone vetë. Mund të dedhë dhe gjusë më orës një orë më shumë se gjithë bukë tjetër. E qarë, por procesi është ky, në tregua më kryesori, naturisht, tjetërën... Kura po të veshërën, gjyren dhe gjithë formën e bukës.